Hej njerëz, a e dini që ka të re? Jam të e feju Monin. Mirë keni një Monin jam të e feju. E kom zgjedh venin ma të mirin të Hillsin, në Ferizaj, edhe hajde shkojna bashkë me feju Monin dhe me të s'po pres më bo me kunat. Kam janë nxi jetën. Nit. Hajde jina mrena, hajde. Edhe ngam. Që tash ti ulesh atje, edhe më pret dejt vi unë me të marrë, edhe kena më shku të veni atje ku bëhen foto, tepër veni mira. Okej. Kjo lërreq aty, e tani vi, kam e të mshel sytë se surprizë, farë veni i bukur, hajde. Me se po Pret, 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 pret atje. Okej, po Ulo. pres, po pres, Hajde, mos tani. ulo. Nita e gati. Gati jam gjithë. Hajde. Kena mu kënash të bo foto. Hajde tash. Hajde. Gati jam gjithë. Hajde. Oh, bes po du më rrezu. Je se rrëzohesh, po tani nuk e rrëzohesh. E, ja. Anisa, jam të hes mirë, a? Po mirë, tu e zemra jam. Hajde. E, kuj, aps. Se knej? Se qështo është ajo puna, hajde. Okej, o zot. Tash, kena me i mrena, edhe jo ku t'ju tham keni me najt, Okej. veç ki me najti që aty, alti ti e din. Okej? Ca ke? Hajde. Se ti dush me konë gentleman. Veç pak. Të sha apo din? Qa është? Hajde. Upa. Ku i na i më kështu? Shuj, shuj, ti veç ki me najt qëto, okej? Ku ka me nejtën? Ti ki me najt qëto. Qëtu, ha? Qëto. Okej. Alti, ti e ki venin zamër këto? Ku i na më këtë? Hip këto? Mos po bin qëtu e janis. Pret Alti. Qu, zhdryp edhe një. Hip. Okej. Ti e ki këto, që të flet, mos të shamune. Hajde. Ti çto rre, mos gabon me më lëvit këtu. Mos tani. Hajde, Qëtu to. po tut ma mos. Lutem, muzikën. Mon, a pranon të ta merësh Nitën për grua? Që i po punë. Po, po. Nita, a pranon të ta merë Munin për Kush më duar? Po. Tash të mon, a mundesh me të nusën? Po, hajde. Vale. Qa Qa është sa thirë? Qa ki thirë? Po, Lopa, lopa. Që të pa pu? E, jo një prit. Po, një prit! Se t'kum dasht jo jo nuk e di të mle për tjetër Dashni po krejt e krejt që me të është vesh një dhimbje, vesh dhimbje. Se t'kum dasht jo jo nuk e di të mle për tjetër Dashni po krejt e krejt që me të është vesh një dhimbje, vesh dhimbje.